Kam filluar punimet për ndërtimin e shtratit të lumit Pqinja në afërsi të fshatit Konjare e Eprme. E kjo nxori banorët në rrugë për të shprehur revoltën e tyre, pasi siç thonë, mund të mbesin pa ujë të pishëm dhe ujitje. Ata thonë se dikush po mundohet ta keq përdorë këtë projekt për të nxjerrë rër nga lumi dhe për të ulur nivelin e ujit për përfitime personale. Ata kërkojnë nga Ministria e Bujqësisë, Pyllëtarisë dhe Ekonomisë së Ujrave që të ndërpresin menjëherë punimet. Banorët ankohen se pa leje adekuate janë prerë drunjët në një hapësirë prej 100 metra shkatror. Jo me nekoj dokument tuka, po nesenu za da se vadi peso. Kemi një farë dokumenti ku thuhet se është leje për nxjerrjen e rërës nga lumi. Nuk ka asnjë lloj nevoje për të nxjerrë rër. Ne kemi mbjell drunjë qysh në vitet e 70-ta për të mbrojtur fushën. Tani paraqiten njerëz që presin drunjë në mënyrë të palishme që ne kemi mbjell para 40 viteve. Ata që presin e bëjnë këtë pa leje për prerje. Ne kërkojmë që sot ta ndërpresin këtë vendim. Veliçkovski thotë se as bashkësia lokale as komunat nuk kanë kërkuar që të intervenohet në korritjen e lumit. E as që ka nevoj për një gjë të tillë. Ai thotë se si bashkësi lokale as nuk janë njoftuar për punimet e as për nevojën për intervenim në këtë aspekt. Banorët thonë se me nxjerrjen e rërës do të ulet niveli i lumit dhe me të edhe niveli i puseve të cilat i përdorin për pije dhe për ujitjen e tokave. Në nashëto mesto Gorno Konjari mu se nanesuve golemi shteti, poradi to ashtë pada... Vendit tonë këtu në Konjarën e Eprme jo është bërë dëmi math, pasi që bie niveli ujit. Njët edhe para 3-4 viteve, si mund të shihni kishte filluar një uzurpimin gjajshëm. Atëherë unë ndërpre dhe tani së bashkull me këto njerës do të këmgullim, nuk do të lejojmë të punojt sepse fshati jonë do të pësoj dëme të mëdha. Banorët e fshatit Konjare e Eprme me ndihmën e komunës para 40 ditëve deri në Ministrinë për Bujqësi, Pyllëtari dhe Ekonominë e Ujrave kanë dërguar kërkesë për ndërprerjen e punimeve, por nga atje ende nuk kanë marrë përgjigje. Në lidhje me këtë problematik, edhe televizioni 21 kërkoi sqarim nga Ministria e Bujqësisë, por nga atje nuk morën përgjigje.